Ditët e fundit në Vienë, në kujdesin e kryetares e parlamentit austriak, zonjës Barbara Pramer, është zhvilluar takimi i 5 ndërkombëtari krye parlamentareve gra, ku është nëftuar dhe kryetarja parlamentit shqiptar, zonja Josefina Topalli. Gjithja një vizionit të ri për të shmangur dhunën kundër grave, ka qenë në fokusin e takimit, ndërsa nuk është lënë jashtë vëmendjes së diskutimeve dhe kriza financiare ndërkombëtare, e cila në kënd vështrimin e pjesëmarrëseve u identifikua si çështje që ndikon në përkeqësimin e pozicionit të gruas në çdo vend, pavarësisht zhvillimit social dhe ekonomik të tij. Sipas kryeparlamentares Topalli, kjo krizë dëmton së pari grat për shkak të pozicionit të tyre të pabarabartë, veçanërisht në tregun e punës, duke ju ofruar modelin e Shqipërisë që ka realizuar si pasaj rritjen më të madhe ekonomike në Europë, Topalli vlerësoi se kjo rritje ka ndikuar në mirëqenien e familjes shqiptare dhe në mënyrë të veçantë të gruas. Fjalën e saj, zonja Topalli ka theksuar se ndryshimi nuk duhet të vijë vetëm nëpërmjet politikave protektive për gratë, por para së gjithash si pasaj, ndryshimi vjen nga ajo çka ato bëjnë për vetveten. Në takimin me homologet e saj, Topalli e vlerësoi si arritje thelbësore të demokracisë shqiptare, dyfishimin e numrit të deputeteve gra, duke u shprehur optimiste dhe për rritjen e numrit të grave në qeverinë e ardhshme.